Gjithë nga e Kosani? Po, rrëti në në shumë. Dore, jo dhe jemi. Dhe në po për dhe. Në dhe unë dore juj. Qa pa që është pa që koke? Da. Shkëqyshëm. Problemi kërësor që gjeni me të përdiqme në qashtë? Si prinder, si kërën familjar. Po, gjitha duan leket për dit. Ekonomia. Ekonomia. A shumë dhe. Po, në zemë të ju shpi, zdi që të javë shkële majë për tamë. Jam 5 veta shpisht, kemi presit majmë robër, që të blenë diçka për shpisht, që të blenë diçka për këtë mëjtë. Po dhe ndrysh, është lukë për bjetes. 30 vjetë puni, 130 lek për gjënë jemë. Sa? 130 lek. Dëtëro është punosh të shikëshu, të mosh. Sa vjeqe? 68. Gjenje të përshme, shkudo? Ne me punë nuk për e dalë. Absolutisht, imaginojnë të që jam pa punë. Ja, pa punë. A i vetëm taksa. Në taksa ujë, drita... Në aptiqeva. Pa dhe tunelin e rrugën se kena po keqë për shemë, lavejo. E, po, e, po, e, po, e, po, e, që e, po, sot. E, o, shkërë, e, po, e, po, a si gjës është ajo me punët që do bëjtë, e po të keshë dëshirë e dashuri për vendin e për njerëzit, a si gjës të dalon me punët. Miru pafshim. Miru takoshim.